Miq dhe ja u rikthyem në studio, koha për të biseduar për temën për të cilën ja, ju kam informuar edhe paraprakisht. Pra sot do të flasim për aktivitetet fizike dhe infrastrukturën sportive në shkollat e Kosovës. E mysafir në studio kam tëftuar Dardan Pupovcin, pedagog i kulturës fizike dhe sportit në shkollën e Gjelbërt në Prishtinë, si dhe vëlezërit Oner dhe Onem Berishat, gjithashtu pedagog të kulturës fizike dhe sportit. Mirë se keni ardhur. Dardan, po filloj me ty, sepse më dalim prej dy djemve, edhe pse para se të filloj bisedën, jeni binjak, kështu që jeni veshur njëjtë, apo pse kjo dë... Jo, kemi dalim në mosh, por sponsorin fal prindve, jemi të njëjtë. Do më thënë dhirë sa t'ju sponsorizojnë prindrit, nuk veshur, keni me ndru. Nuk keni me ndru uniformën. Ai, me dëshire, më një sigurisht. Edhe po, se baba po, ja me gjithë motivim, me gjithë motivim e bëjmë. Okej, okay, atëherë, pra, një relax në këtë fillim bisede, mirë po asgjë të keqe s'ka, të shohim dy vëllezër të cilët vishën njëjtë, kanë një profesion të njëjtë dhe një dashuri sigurisht të madhe për njëri tjetrin, apo jo? Atëherë ti kthehemi bisedës. Dardan, pra sot do të flasim për aktivitetet fizike dhe infrastrukturën sportive në shkollat e Kosovës. E sigurisht ju si pedagog i edukatës fizike, mirë po edhe si sportist vet, e dini më së miri nevojën e aktiviteteve fizike e sportive në përshkolla, apo jo? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë në arsimtore edukatë fizike në shkollën e Gjelbërt, paka shumë më konë është sikur shkolla e Gjelbërt, është mundë më konë model. Shkolla e Gjelbërt përndryshe njëhet për aktivitetet të ndryshme të mjedisit, mirë po këtë pikë edhe për sport edhe për këto. Është mundë me qenë model për edhe për shkolla tjera për çështjet e mësimit, si bëhet mësimi, procesi, si zhvillohet plan programi i shkollës edhe këto çështje. Duke pasur parasysh bazën edhe lëndën edukatës fizike. Patjetër. Infrastruktura në përgjithësi në Prishtinë, pa foli për Prishtinë pak a shumë, në përshkolla nuk është e keqe, është e mirë. Normal që na si sport kemë nevojë për ma shumë sende, gjithmonë kemë kërkesa dhe matë mloja për pajisje për këto gjona, po shkolla e Gjelbërt i pesën kogja kushtet mirë për sportet ndryshme. Edhe përgjithsi besoj që edhe në Kosovë, në për vende rurale, ka nevojë pak ma shumë, po mënoj për me pas, me zhvillu salla pak ma shumë, me bu hapsin më jep edhe në arsimdorve tjerë dhe në zonësave për më mujtë me kazu talentin e vetë. Dërsa nga Prizreni, pra e kemi Onerin dhe Onemin, sigurisht atje është një atmosferë tjetër, apo kushtet tjera, a është e njëjta gjendje si në Prishtinë edhe në shkollat në Prizren? Në shkollat në Prizren, ku komunale, dhe më dhe në qytet, janë kushtet të mira, jo të theksuame, por sa për aktivizimin dhe zhvillimin e plan programit janë të mira. Sallat e edukatës fizike në përshkollat e qytetit janë vazhdimisht në riparime dhe në bazë të apo dallimit të fshatrave apo vendeve rurale, në fshatra kemi vetëm një fushë sportive jashtë ambientit, ndërsa pajisjet sportive janë të mangëta, sepse ne e dimë gjithë që sporti ka një infrastrukturë të gjerë dhe për si cilën sport nuk mund të prekim gjithat pajisje, sepse është një vetë fjala sport është një disiplinë e shtrejtë dhe për këtë arsye ne si arsimtarë të edukatës fizike mundohemi që gjithmonë në plan program të parashëhim apo të prekim gjithat sportet nga pak në ato kushtet të cilat i kemi. Përkundrazi në qytet kanë kushte, por është pakës problem rreth zhvillimit plan programit. Sidomos edhe në pandemi, kjo kohë i bllokoi të gjitha. Në cilat shkolla ju jeni arsimtari i edukatës fizike? Unë jam në tre shkolla të fshatrave të ndryshme. Në shkollën e Zojzit, dhe më dhënë që quhet Sinan Faqi, aty është një shkollë e mirë, ku praktikojmë plan programin A, ku nxënësat janë me më pak numër dhe aktivizimi apo plan programi zhvillohet shumë më lehtë, sepse vetë
norma edhe fëmijët janë pak në klasë dhe gjenden gjithmonë aktivisht në orë të mësimore. Është më lehtë për juve që ti përfshin të gjithë në aktivitetet fizike? Është më lehtë sepse kemi edhe pajisje më pak edhe kemi nxënësa më pak. Por i prekim gjithmonë edhe anën teorike, e kemi një përparësi që i prekim anën teorike, tash teknologjia ka përparu, mundohemi në anën e YouTube-s edhe me i praktiku edhe me i po në mënyrë videos, dhe kështu e zhvillojmë aktivitetin fizik në shkollat tonë. Edhe dy shkollat e tjera, mbasi nuk i përmendet, në dy shkollat tjera, ashtu. Në dy shkollat tjera është pak më ndryshe, sepse janë në një periferi më të gjan. Ata shikues të cilët na njohen edhe din ku është fshati Plane. Aty është shkolla Vëllezërit Frashëri, ku është në një naltësi bukur të mirë dhe kemi fushën e sportit jashtë. Sallat e edukatës fizike nuk kemi në për këto hapësira apo në për këto fshatra. Për këtë arsye, ne pastaj mundohemi simbas kohës të veproni. Edhe plan programi të veprojmë simbas kushteve. Edhe në një katun tjetër apo në një fshat tjetër, ku është fshati më shumë përfshin edhe minoritetet, bosnjake, por aty kemi një plan program pak më ndryshe, sepse mundohemi gjatë gjithë kohës së stinës së dimrit të kemi hapësirë, është e veçantë. Për shembull, arsimtarët e edukatës fizike në qytet nuk mund ta marrin skijimin, por ndërsa na kemi një përparësi në fshatra mund ta marrim skijimin, shkaku që është edhe vetë pjesa e fshatit, edhe kemi hapësirë për edin edhe profesori për skijim është profesionist, edhe hapësirat janë ndryshe. Domethënë sipas plan programit, kemi edhe si mas kushteve. Do më thonë, kjo është aftësim si më dhënë si të edukatës fizike që të adaptoj në rrethonat orën e tije, të adaptoj karshi rrethonave. Është për parësi të japësh mësim në një shkollë fshati apo në një shkollë qyteti? Ku kishe zgjedhur ti? Duke pasur mundësin, sepse ju mund dilni mbase edhe të shfrytëzoni hapësirat, fusha që mund t'jenë për rreth, ose bëni hiking prap, këta nuk mundet. Po, e vërtetë është. Besoj që sfidat janë të mira, po kisha pas shef edhe në përpse jo. Me sfidu vetën edhe normal, me mundu me nxirë diçka talenta pak më shumë, ose prej fshatën, prej qyteteve, pa në parasysh ku të që bënën, është mirë me kalzu aftësinë tonë dhe që e ki. Mi përshtatë sa, rrethi dhe me thonë edhe ambient të u punën. Dërsa, ju nuk jeni arsimtari edukatës fizike, mirë po dashamiri sportit, kokë këmba, po jo? Po, ashtu. Unë jam edhe si trajnar në BB Sport Zone Akademi, ku e kemi së bashku me vëllahon, ku jemi duke e zgjeruar rekreacionin me fëmijet, pasi që kemi disa lojra elementare, mundohemi që fëmijet të janë sa më aktiv me lojra elementare, rekreacion, po ashtu e kemi edhe grupin e gjimnastikës me vajza, du më thanë nga mosha 5-10 vjeqë, ku ata mund të tregojnë aftësitë e tyre në gjimnastikë duke i bërë ato lëvizjet gjimnastikore. Po ashtu kemi grupet ndara për përgatitje fizike me sportist kulminant, si që është njëri Valon Bunjaku, basketbolisti i klubit Golden Eagle Ylli. Po ashtu kemi edhe basketbolist të tjerë të ligës së dytë të parë, ku mundohemi që ata të i përgatisim fizikisht maksimalisht. Në kushë shefi aty që ne mund marim përgjigje për të ardhur për të bërë një gjirim në mesin e atyre në zënëzve tuaj? Shefi jemi të dytë së bashku, një ditë kjo është drejtor, një ditë unë. Atëherë, prej cili drejtor, cili nga ju mund thoni po që ne të vim dhe të bëjmë një gjirim atje? Pak unë me thonë ma miro prindi, mba si përblen tesha të njejta. Këtë prindi, marim në mëmin e prindrëve, marim edhe leje për gjirim. Atëherë, pra shkolla në Kosovë ju mungon infrastruktura sportive, thatë. Po. Qëfar konkretisht mund të thoni që ju mungon? Pajisje sportive... Edhe shkollat në Prishtinë nuk mund të thejme që janë... Shkollat në Prishtinë janë... Me infrastruktur... Po, janë të mirë. Të kompletuar? Janë të kompletuar, po. Po, po mënoj për shatëna, për qytetet tjera, po flasë pak ma shumë, se më përgjësi se pyta kënë në Kosovë, komplet. Po, pa ti. Unë e vola për Prishtinë, po vese që ka nevoj për sala, si që të seki edhe kolegu. Duke pas parasysh e sigurisht, ju keni takime të përbashta, gjithë pedagogët, po, kemë kontakte, kemë edhe... Edukatë fizike dhe dini nevojen... E njëri tjetëri, pa. Në Kosovë. Edhe për këto kemë bizedu, për këto që kam bëjt orën jashtë që si ka kushe që të e shkolla që e përmendi, shkolla në fjallë që e përmendi.
Pionieri, kolegu, edhe është sfit paka shumë edhe për mësim donë, si në edukatës fizike, që me mujta me zhvillu një orë mësimore edhe mujt me pas një, tash, në qovë se ti në qatë kushtet, ti mundosh me mbajt një orë mësimore edhe me nëzirë talent o pak problem. Se edhe prej kohës dhe jemi më varën, që se nuk kom moti mirë, ti nuk mund të shkoj dalë jashtë. Po edhe kërë shumë djelësh... Se ftofet, edhe kërë shumë djelësh në dëmë smive pra. Nuk mund të ekskuzosh në temperaturat 30 gradë. Ndërsa, duhet, pra, si do mos me juve, dy që jeni arsimtarë të edukatës fizike, pra të rinjit në vend kanë potencial për sportin. Mirë po, nuk di nëse kam gabima për jo, po si duket, lënda edukatës fizike nuk e ka prioritetin e duhur në shkolla tona. Çfarë mendoni? Në përshkolla fillore, fjallet, ashtë na ku japim mësim, ku jam pedagog. Vetë që janë ti në ciklin e ullët? Po, ciklin e ullët, ku japim na mësim, na mundohem jë mësu e cendet bazë, elementet bazë që i ka një sport, një caktum. Masa ndej na e orientujem, paka shumë në cilën drejtim ka me shku aji, në tardhmen. Edhe, kur vazhdo në cikër të lartë, që vazhdo përmendoj në shkollë të mesme, aty të na e gjem vetën edhe në sportin e du, nëse aji pedagogu tjetër, kolegu janë tjetër, mundet me orientu edhe ma shumë, me shty për para. Po, nuk mundet me thona që definitivisht na maksimumin e japim, se cilën, po më nëjë se cili kolegi i edukatët fizike mundot me maksimumin e vetë që me mujtë me nëzirë talenta sa ma shumë. Nuk është një sport për shumë të aktumë, po përgjithi në krejtë sportet. Po në Kosovë ma shumë ti që jonë përpara që kam përparësia në sportet individuale. Këto edhe pokorin suksese. Po, pokorin suksese. Dërsa, onem, dua nga ju të martë të përgjigje. A do t'ishte mirë që arsimtarët edukatës fizike të ishin që nga klasa parë e shkollës filore? Jo nga klasa e gjashtë, si kurse kemi tash. Keni prej kur më në një vend të aman ku duhet të bëhë një temë e zgjarrume, sepse ne me Dardanin jemi diku 8 vite për bëhet kolegë, nga viti parë në Fakultetin Edukimit Fizikë dhe Sportit, dhere në magistratur, dhe kemi diskutu shpesh edhe me profesorët të fakultetit, edhe ne si kolegë bashkëpunëtorë, gjithmonë që edukata fizike të jepet rëndësi më shumë se sa lëndë tjera. Sepse, vetë deformitetet shfaqen nga klasa parë deri në klasën e pestë. Arsyeja e vetme, sepse në nxënësit, tani më ne e dim me kurikullën e re në Kosovë, që me plan programin e re, gjithmonë janë të stërngarkuar fëmijët, ku i shojmë edhe duke shkuar në përshkolla, kanë qantat e rënda, dhe deshte krijohet një farë deformiteti në shpinë, sepse ka njëre bëjmë shaka, qanta është më e madhe se sa fëmija. Kjo krijon një përshtypje që gjithmonë, edhe kisha bo apel që këta persona që miren me programe dhe me gjërat plan programit për të caktuar një bazë edhe një plan program të ri të aktivizojnë sportin apo edukatën fizike nga klasa parë dhe të miren para primare arsimtarët e edukatës fizike sepse... Jo t'i bje barë mësusës... Ashtu, sepse mësusësja i ka 12 lëndë, 12 lëndë nuk mundet përse cilën mi bo nga 5-6 plan programe. Për këtë arsye, mirë kishtë me qenë sidomos në lëndën e edukatës fizike, të jetë arsimtari edukatës fizike nga klasa parë. Sigurisht do t'ishte e mirëpritur nga prindri dhe nga fëmijët e pa diskutushme, sepse do t'jetë motiv edhe për lëndët e tjera, një relaksim i ditës. Për këtë arsye edhe ne, pastaj me vlohën bashkë, e kemi kriju një akademi që me punu për fëmit, apo për ciklin e ullë që e thunë na, për të aktivizuar sa do pak se edhe këto internetat edhe rjetet sociale janë bërë shumë pasive të këfëmijët. Kanë kriju një pasivitet për që mësë me umarë me aktivitetet fizike. Po qëndrojnë në zhuar natën, pozita ullur, kështu që krijohen problemet e tjera shëndetësore. One, ashtë interesimi madhë në këta akademi tuajën? Po, është interesimi madhë edhe pse në ko pandemije në filluam e bërëm hapje në akademisë, por pas 2-3 muaje filloj interesimi, sidomos në lojrat elementare dhe rekreacion, që fëmijet po e humbin kohën sa të këdo 1 orë ose 1 orë 15 minuta me aktivitet fizik,
po largohen nga pasiviteti i tyre, sepse tani më siç tha edhe vëllau, rrjetet sociale janë bërë shumë për pasivitet për fëmijët, pasi që po koncentrohen në telefon dhe po i lëjnë anash aktivitetet e tyre fizike, po ashtu ata duhet të miren me aktivitet fizik sa më tepër, bile 45 minuta orë në dit, 45 minuta aktivitet fizik në dit, sepse parandalon deformitetet e tyre dhe do të kenë një shëndet më të mirë. Ndërsa, Darda, në shkollën e Gjelbër, pra, si që kam parë në faqen tuaj në Facebook, janë promovuar sporti i skermës dhe cerlingut, pra, para disa ditve pa. Në këtë shkollë. Dhe, si e vlerësoni, si e pritë nxënësit këto promovime të sporteve të reja që nuk janë fort të njohura ose të praktikuara në mesin tonë? Po, ka qenë shumë e mirë, edhe fëmijët kanë pritë shumë mirë ato, ka qenë diçka shumë mënoj për fëmijët, ka qenë, ja ka ngjallë kurreshtin për interesimin për këto sporte. Skerma është themelu si federat pardje, në fakt, edhe... Pas ka deshti të rasim edhe ata. Edhe për atë arsye, kur e veshën pajisjet edhe kur e bënë ndo lufta, do sende fëmijëve ju rritë ke interesimi me po që është bëhet goditja. Veç ati veshja është... Qa jo, edhe ta masa nese do përpull shumë në përshkollë që kanë provu, ata në zonë që se të kanë arritë me provu, shpesoj që në talë me kanë me provu prapë. Me, do më thonë... Ka me pas këtë dëshirë. Ka me pas këtë dëshirë, po mënoj ka me pas edhe këtë mundësi me provu prapë. Curlingu është si sport edhe ma herët, ku kryetari i federatës është Besim Hasani, presidenti i KOK-it, Komitetit Olimpik Kosovës. Kem pas edhe fotin se o konë edhe një kolegi joni që i cili ka po, dhe me thonë, nga ka pu të pijin e kësa në curlingut, edhe i ka njëftu thmit paka shumë si bo të shtytja e asë i rumbullaku të topit të ashtë... Sferës, po, falenderes. Ajo interesant është se ajo pjesë duhet vetëm nokull, sa pi sporteve që e kanë ditë, që e kanë pas një rrje dhe thmija, se kërë kem kalzu dhe ma heret, kjo sport olimpik, ka qenë vetëm nokull. E tash nuk kam bujt me paramendu që mund të më bua dhe... Si mund të luhet... Po, po së akull, në të rengështë. Ajo është një farë bezi që shtrohet në tokë, është 8 metra ishi gjatë, edhe aty të nga dhe zhvillohet loja. Po, mund të bëhen provat. Edhe mund të bëhet loja. Edhe mund të bëhet loja. Ajo është 90% ishë si kur nokull. E para vërtë 90% bom bi këma afru deri të okli. Tana, bon këto si bazë e merë edhe mund është me dojtë tana nokull dhe e kinë djeshmerin e njajtë. I për afru si kur se nokull. Pa, e kinë djeshmerin e njajtë në dorë dhe me thonë levizet gurit që bëhet. Dërsa, Djem, organizimi i garave në përshkolla filore dhe të mesme, a do të nxiste fëmijet të merren më shumë aktivitete sportive? Se besoj se cili aktivitet fizik që bëhet, e nxit interesimi më të madh në zonësave. Edhe të fëmijëve, e nxit interesimi pak më të madh për me... Ajë me mujtë... Me qenë përshirë. Përshirë. Edhe besoj që... Qëtash pandemija pak ka ngesë në për sportës, se i kem pas pak të mbyllur atë dyrt e sportëve për gjithësi, që s'kemi pas... S'na ka njep mundësin që me mujtë me zhvillu në aktivitet pak më gjatë, ose me... Fëmi pak ma shumë, e këna pos numin e kovizum, edhe për atë arsye që tashti ka nges pak dësane pak ma mrapa, për besoj që tashti lirohem edhe jetën përpora. Ishala përshkutojnë. Unë që ndërlidh pak me Dardanin, së pare e përgëzoj që e ka mon një guxim për ta përfaqësua apo promovu një sport të caktum që shumica e prindve dhe nxënësve nuk din të për këtë sport dhe nuk ka një uri, si the Dardoni edhe ma herët se shumica e fëmijëve zakonisht i lojnë përshtypje vetë pajisjet sportive, i lojnë përshtypje për të zgjedhur një sport. Na e dim të gjithë fëmijët në moshat e hershme fillojnë nga futbolli deri te basketbolli. Mos më fol për futboll sepse shpinë kam kërshë topit futbollit. Ja çaj thyr. Është diçka interesante se kemi plot sporte, si tha edhe Dardoni se që nuk janë apo në zhvillim të në Kosovë dhe promovimi i tyre sportive apo edhe organizimi i garave të ndryshme për një promovim më të mirë të këtyre sporteve të caktuara që ne si prindë dhe si nxënës apo si arsimtar të edukatës fizike për kundra kushteve,
mundohemi që ti shfaqim këto dhe një urrit të fëmijet, por tash edhe pse nëse nuk i kemi kushtet, ne mundemi me paraqit improvizojmë, si tha Dardani, mund të i përngjajmë një akulli, mund të i përngjajmë gjërave tjera. Është përgjegjësi e pedagogut edukatës fizike që të improvizojë, të jetë kreativ në këtë, pavarësisht mundësive të vogla që mund të ketë në shkollën në të cilin është mësim dhënës. Pra garat sportive thoni që mund të jenë nxitje për zbulimin e talentëve të ri. Mund të jenë mundësi. Mundësi dhe përparësi, cilën ne e praktikojmë shumë herë, kolegët e mi e dinë ata cilë mirën në organizime, është e vërtet që pandemia na ka bllokuar në gjitha sferat e sportit dhe ne mundohemi gjatë gjithë kohës të mbajmë fëmijët aktiv. Vetë edhe vëllau tha se interesimi më shumë i fëmijëve dhe prindve për të aktivizuar fëmijët në sport ka filluar po në kohën e pandemisë, sepse kanë parë që pasiviteti dhe bllokimi i tërë institucioneve neve na bën më të vetëdijshëm që të aplikojmë sportin në jetën tonë, ose të mirëni me sport. Praveç përfitime fizike, që mund përfitojnë fëmijët nga aktivitetet fizike, ka edhe përfitime psikike, psikologike, emocionale, sociale? Po, ashtu. Ata mund të socializohen më shumë me shokët e tyre ose shoqet, sepse çdo loj ose çdo aktivitet duhet të ketë një partner. Pasi që duhet të ketë një partner, aty lind vetvetiu socializimi. Dhe pasi që lind socializimi, aty kemi edhe zhvillimin e aftësive psikologjike, që ata vetvetiu i shtin që të mendojnë sa më shumë se si të luajnë atë loj ose si të jenë të gjendshëm në atë loj. Edhe të jenë miqësor, sigurisht, po? Zakonisht, ne për shembull jemi dy vëllezër edhe gjithë në Prizren na njohin si vëllezërit Berisha, ose anglisht Brothers Berisha. Edhe fort me emër nuk... Gjithmonë me emër nuk na qëllojnë asnjëri, por gjithmonë e kemi këtë përshtypje, sepse në nxënësit kur vijin, vjen për shembull regjistrohet vëllau në akademinë tonë, por motra është më e talentume se vëllau. Dhe përkundra i natit, ata nuk regjistrohen. Regjistrohet vetëm vëllau, ndërsa motra nuk regjistrohet. Edhe kisha bëu apel që të dy fëmijët njëjtën vend se nuk i dihet asnjërit se ku e ka talentin e vet edhe përparësi. Marrin shembullin e juaj pra, ka shkuar vllai me edukatën fizike edhe vllai i tij. Edhe ky post diplomi, domethënë është u përgatit për diplomin, edhe një pedagog i ardhshëm. Pashë. Ndërsa sportet kolektive apo individuale ndihmojnë më shumë në socializimin e fëmijëve? Po besoj që dyat ndikojnë më shumë socializimin. Po mënoj individualet jonë kanë kontakt me shumë njerës ndryshem. Se ku shkojnë një garë për shambull, me marë shambull karate, se këta mire me karate, ose në skim që shkojnë në, ki prej vendeve ndryshme dhe po mënoj që aty zhvillohet pak më shumë. Edhe në grupore nuk është që nuk zhvillohet edhe anena, po besoj që në dion. Se cila e ka ato përfitimin e vetë. Në cilin sport e ka përfitimin e vetë. Po patëm shumë aktivitete sportive, a do të ndihmonte edhe në zvoglimin e sjelljeve asociale të fëmijëve, ngacmimet, dhuna, shumë shpesh përmendim, janë në fokus të lajmeve shkollat ku ka ndodhur dhunë mes nxënësave. Përfshirja sa më e madhe e fëmijëve në aktivitete fizike, do të ishte mundësi për largimin? E vërtet është, sepse ata më nuk mendojnë për ngacmime me njëri tjetrin, ose kacafytje tjera, ose dhunë në shoqëri, por zakonisht ata bisedën, vetë biseda rrjedhet rreth sportit. Dhe deshte ata gjithmonë do të luftojnë për më të mirin dhe për të treguar talentin e tyre apo menqurin e tyre. Dhe nuk kanë kohë besoj që ndërlidhen pak fal për puna, se kanë edhe lodhen fizikisht, kanë ngarkesa. Shpenzojnë energji. Vetë shpenzimi energjisë para që lodhjen e fizikut, pastaj edhe nuk lodhet me ne për shkak ose në telefon ose mund ngacmu me dikë tjetër. Ndërsa, onem qalë me ndonë ti për këta, se si kur s'pëtlojnë ta me folë. Po, pasi që janë... Kanë zonë ma të voglin.
Unë mendoj se... Më i vogël për më i gjatë. Me gjithatë mosha ka respektin e vetë, prandaj. Po, si që thanë edhe kolegët, paraprakisht, ata kur kanë aktivitet fizik, lodhen dhe nuk mendojnë që për kacafytjet ose diçka, por mund të, dhe të thëtë, gjitho aktivitet fizik është lartë ndaj dhunës. Ndërsa në akademi, pra aty ku jeni bashkë, jeni kolegë me vllahun apo jeni vëllezër? Sepse sa po i thej kolegët? Kolegë jemi, më të për kolegë. Në orar të punës jemi kolegë. E respektojmë njëri tjetërin si kolegë. Si kolegë. Pra kështu duhet bëjnë se cili pedagogë ndërmjet veti, do më thënë kolegialitetit jetë pak më i madhë se sa vetëm kolegë, po tjetë një dashamirësi që t'i shkëmbeni pra përvojat e juje në basen bez veti. Ju vetëm si ju blezër mirë për ndërmjet gjithë grupit të pedagogë. Ne me datoni jemi të lidhur edhe familjarisht. Duke përjashtua rastin e ju të dyve, mirë për të gjithë pedagogëve që... Por duhet të krijojmë një grupacion dhe e kemi ne shoqatën e pedagogëve të sportit edhe e kemi, dhe me dhe që aktivizohme gjithmonë me angazhime, me programe, me projekte ndryshme të pedagogëve të kulturës dhe me garat të ndryshme, si komunale, ashtu edhe regionale, por ne gjithmonë, në prizën e përdorim një fjallë. Dy profesorat e edukatës fizike nuk mund të bëjmë bashkë, sepse gjithmonë janë rival me njëri tjetëri. Dhe për këtë arsye... Kuptimi pozitiv. Kuptimi pozitiv. Kuptimi pozitiv, sepse gjithmonë njëri tjetërin e shikojmë që ta japim maksimumin për me tregu vetër, me shtypë për para. Nëse unë jam pak ma për para, mundohem edhe Dardanit me tregu disa metoda që edhe Dardanit ta arrit që të shkojmë bashkë. E ti prapë të tjesht një shkallë më tutje. A, shë prapë gjithmonë unë të jem një shkallë më tutje. Gjithmonë të sekretën besin në manda, në u bëmë i kazu këtë, po vesh një për... Dishka, për ta nëzitur. Ndërsa orët edukatës fizike dhe pedagogot, a mund tjelë seancë më e mirë psikologike se sa seancët e psikologëve që mund tjelë? Po, ndërlidhna unë e këtu se kemi një përvoj bashkë me vohën, ku jemi të partë në Kosovë dhe kemi marë një person me aftësit kufizume, që e falenderoj shumë për kur ja kemi bo ftesën e ka prit me gjith vullnet dhe dëshirë. Kemi marë quhet Jusuf Kupa, është tani më karatist i Prizrenit, ku ne si... Qa moshe ka Jusufi? Jusufi është në moshën 21 vjeqarë, ku studion... E përshëndetje me dhe Jusufi, në shpresoj që duke në ndjekur... Falenderit shumë... Për motivin dhe guximin... Qa e kama? Dhe... Që mund tjetë motive dhe për gjithë familjet dhe të rinjit e tjerë. Gjeneratat e veta, sepse është edhe student në fakultetin e Prizrenit. Dhe tani më ne gjithmonë jemi duke u përgatitur për një hap ma përpara me Jusufin së bashku. Dhe kemi një përvoj shumë të bukur me vllahun që kemi punuar gjatë gjithë kohës, sepse karateja e ka një disiplin në vete që quhet kata, apo luftë e imaginuar. Dhe zakonisht personat me aftësit kufizume paraqiten në atë kategori, edhe në vetë federata botërore e ka paraqit edhe një federat për kundra federatës, një disiplin në vete para karate e cila quhet, ku ne gjithmonë jemi të përfaqësojmë atë sport edhe personat me aftësit e kufizume të barazojmë me neve, sepse edhe ata janë pjesë e jona, dhe kanë më shumë aftësi se sa ne që kemi. Unë e besoj kështu, sepse inteligenca atyne është tepër më e madhe se sa ne, ku i kemi disa shumica. Që mendojme që jemi persona pa aftësit kufizume. Se cili ne jemi me aftësit kufizume. Sepse gjithmonë ne mundohme gjithka me bë më shumë. Dhe për këtë arsye, falenderoj edhe Federatën e Karates Kosovës, edhe për përkrajën e atyre, sepse edhe ata i kanë qenë të një motiv për neve që në kanë motivu. Dhe sfit pa ka shumë. Një sfit për neve, sepse është problem të lash që ta spjegosh ti një teknik ku kërkon një gju të përbashkët dhe një gju ekstra që tja spjegosh një ushtrim ati. Nuk mund është ta thuash për shambu bërë këtë se duhet ta qesësh vetën në pozit ati, se si mund të... Si duhet lëvizit dora, për dere që ke pas parashysaj nuk po e shef... Si mund të orientohet në apsia, aji e kështu.
Por suksesin e kemi mëri, kemi në turneun e parë që është në majt vitin e kalum, para pandemie, në Fushë Kosovë është shpall kampion. Tash e kemi edhe garën me 21 mars. Kampionatin e Kosovës në Federatën e Karatës Kosovës dhe besojmë që do të paraqitemi edhe aty në Edhe kundërshtarin e ka kundërshtarin e ka të shtimjes. Edhe ai është shumë i mirë i përgatitur, në mosh është pak i shtyer se sa Jusufi, por ne po presim kemi pretendet që Jusufi pasi që është i rri mund të mri edhe majt më të larta të suksesit. Urojmë sukseset të pafund të Jusufit, ketë të ndjek prandërën e tij suksesshëm, të cilën tashmë e paska nisur dhe paska nisur me sukses. Ndërsa sa orë në javë Dardan janë të parapara? Të parapara të mbohen në edukat fizike. Për një klasë, për një klasë në 2 orë njoft. Dhe është pak apo jo? Po besoj na që gjithmonë në sport ka është pak, gjithmonë është pak. Më shumë. Gjithmonë është koha më e vogël. Më limituar, edhe po kem nevojë na normal. Mundem lypi më shumë se ç'e duhet, po kanë nevojë nxënësat edhe pak më shumë për aktivitet fizik. Se siç e thëgjë edhe më herët te fëmia vegjël nuk kanë pa numrueshme. Të fëmia vegjël nuk kanë, domethënë, as mësim dhënës edukate fizike që jep, domethënë pitë parë zin 5-ën klas. Është mësuesja ose mësuesi i cili kujdeset për ta, ngarkesa e tepërt e librave këto që falem edhe për shpinë që e dëmtojnë unazat e kurizit. E kishen mirë që na si mësim lanca të edukatës fizike, më u bo kjo alternativë, kjo opcion, më u bo që po atropozohet. Sa e dihune kjo është ku për para prej disa profesorve të fakultetit edukimit fizikë dhe sportit. Është në procedurë e sipër. Është. Edhe shpresoj që ka më miratu kjo që edhe me pas mundësin na edhe të thmija me shku me mbajt na orën edukatën fizike. Tek klasat më tullëta. Qa? Është një përparësi, sepse zhvillohet edhe hapen venet e lira të punës. Ta disha ti ta lëtë të pytje për onemi, të arsi kandidati atëshëm për pedagog i edukatës fizike, apo du për veç fmive që kanë interes, keni dhe ju të rinjët interes që të hapen venet e reja të punës. Po, pa tjetër, sepse duhet të jepet hapsirë për të gjithë ata që përfundojnë fakultetin, du më thanë. Sepse jo të përfundojnë diku rrath 100 veta dhe nuk kanë vendet të lira të punës. Po ashtu... Edhe kjo mund tjetë një demotivim për ta student të rinjë, që gjithën lantë. Për këtë arsimi, kemi hapur akademi që më stri vetëm në arsimi. Por ju gjithë kanë këtë mundësi. Ashtu. Sepse kemi shumë hapsirat të ndryshme me sport, sidomos arsimtar të edukatës fizike. Edhe pse interesimi për sportin tek fëmijët dhe tek prindrit për t'i përfshi fëmijët e tyre në aktivitete sportive kove të fundin base është i madhë? Apo jo? Po, besoj që bo. Teori apo vetëm angazhim fizik mjafton për ta notuar një nxënës? Tash pyetje për ju të dy. Të dyja duhet, edhe teoria edhe... Sa? Praktikohet teoria nga pedagogët e edukatës fizike në shkollat tonë? Praktikohet, bëse që praktikohet shumë, se një në nënë kur të e praktikën, dush me pasë dhe teorinë. Por në edukatë fizike, në një formë, kur të mbohat ora në salë që mbohat në edukatë fizike, njëjtë në komë mundesh me kryu edhe praktikën edhe teorinë. Do me thonë... Të dyat mundesh me informatat një. Do kushtimit libri me vete ose ti mbahet ora e teorisë brenda në klasë. Edhe ma thanena mundesh edhe me këshilu, e mba në një orë për teori edhe e informon pak a shumë për sportin. Kushtë ka për parësime shumë në notë? Aktivitet fizika po teoria të këndëzënsit? Qka mba në brenda, qka mund të bëjt? Ta pasi që s'kom salt edukatës fizike, ma shumë me teori të umarë. Atërë më spujtemi ore edukatës fizike nëse mbahet vetëm. Ashtu, por është interesant diçka që fëmit, kur tash me këto video projektora, shohin drejt për drejt se si mbahet një garë, si fillon të zhvillohet një person, edhe në anën anatomike, gjithë të këto procedurat apo njete... Pra, mundësit janë më të mdoja tash për të mësuar edhe teori, edhe për të lekë. Edhe teori. Por është një sen shumë i mirë tek ne se shumica e nxënësve në teori janë më të dobët. Arsyeja e vetme sepse gjithmonë kanë dëshirë të jenë aktive dhe të lozin së bashku. Dhe kjo shihet te na, unë kam një rast
të vetme. O po ku... edhe për para, se për të ndërprej, o po edhe për para, edukata fizike e kanë qujt vetëm me shku në salë dhe me lujt, mos me mësu kushtë teori. Po është kriju një mentaliteti mentaliteti ti, një lëndës. Krejt menojnë që ku shkon edukata fizike veç e gjunit tëpë edhe ata smit vazhdojnë lujnë edhe... Po, për shumë, Dardani spjegon për sportin e skijimit, është profesionalist për në sportin e skijimit. Më ditë se ti edukatës fizike, s'ka, është vlerësuar. Është bindja, është bindja ashtu, por ne kemi përgjegjësinë më të madhe. Sepse vetë... I mendoni edhe lëndime, sigurisht. Kemi lëndime sportive, kemi ndryshe nga të tjerët, sepse ne gjithmonë jemi të ballafaquar me rrezikun drejt për drejt. Mund, për shembull, e kemi në sportin e gjimnastikës, ka përdimi për para mund të... Ka përdimi prapa, po... Ose në qafa, të lëndohet, ose të paracitet... Dhe me pas kujdes shumë me thmin ato... Sidomos si moshat e thmive janë... Asistimet që të Jemi fare në fund të këti bashkëbisedimi për sportin, për fëmijet, për aktivitetet, për lëndën, sigurisht se nuk do të mjaftonin dy orë e më shumë, por ja këtu kemi kohën për sot, mirë po, ne do të jemi sigurisht së bashku për të diskutuar, sepse për këtë temë asnjëherë nuk është mjaftueshëm të diskutojmë për aktivitetet sportive dhe për sportet. Pra në studio kishim Dardan Pupovcin, Oner dhe Onem Berishën, pedagog të edukatës fizike dhe sportit, ku biseduam për aktivitetet fizike dhe infrastrukturën shkollore pra në shkollat e Kosovës.